Që nga momenti i parë që të kam folur, diçka ndodhi në shpirtin tim si me magji. Ti u bëre mendimi im i vetëm. Fillova të kem mall çdo sekondë më shumë. U dashurova si e çmendur pas teje, Dritë. Pas çdo fjale tënden, pas çdo shakaje, çdo të qeshure. U dashurova marrësisht me shpirtin tënd të artë e me sjelljen tënde engjëllore. Ashtu si pa e kuptuar e gjeta veten dashuruar ashtu si kurrë më parë në jetë. Ashtu si rrallë kush mund të dashurojë dikë. Ti u bëre gëzimi im, buzëqeshja ime. Gjërat të cilat i kisha harruar se si janë. U bëre ilaç për mua. U bëre ilaç ndaj çdo mërzie, ndaj çdo stresi dhe moskënaqësie që më dhuron jeta. Nuk mund ta kuptoj as vetë se si mund të dua kaq shumë. Por jam e sigurt që nuk mund të ketë dashuri.